Historitë e përgjimeve kudo tërheqin kurioztare ngjallin interes. Sa më shumë kur vin nga e shkuara komuniste në Shqipëri që ende ka mister. Muzeu Kombëtar i Përgjimeve, Shtëpia me gjethe, unik në llojin e tij, është ndër pikat më të vizituara të kujtesës historike në Tiranë e jo vetëm nga shqiptarët e turistët e huaj. Gjatë vitit 2025, ky muze ka regjistruar rreth 78.000 vizitor, një shifër që tregon interesin e vazhdueshëm për materialet arkivore, pajisjet e përgjimit dhe dëshmitë autentike që paraqet. Gjatë vitit të 2025 ne kemi pasur një zhvillim të qëndrueshëm dhe pozitiv. Në Muzeun Kombëtar të Përgjimeve Shtëpia me gjethe kanë hyrë rreth mbi 78.000 vizitor. Drejtoresha e muzeut, Etleva Demollari, zbulon se turistët e huaj janë vizitorët kryesor në rrugëtimin për të zbuluar dimensionet të Shqipërisë që nuk i kanë njohur. Kryesisht janë nga Italia, Franca, Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vende të tjera të Evropës, që tregojnë një interes mbi historinë e diktaturës. Ky turist amerikan ndalet për disa çaste para një prej dhomave të përgjimit dhe shprehet i prekur nga ajo që sheh. Jam vërtet i impresionuar, nuk e kisha menduar kurrë se sa i detajuar dhe i frikshëm ka qenë ky sistem kontrolli, prandaj këto histori duhet të ruhen dhe të tregohen. Prioriteti i punës së këtij muzeu të veçantë është brezi i ri dhe njohja e tyre me të vërtetën për këtë periudhë të errët të vendit. Muzeu organizon në mënyrë sistematike çdo javë programe edukative. Njëri quhet Kujtojmë për të mos harruar dhe po zhvillohet edhe tani. Muzeu Shtëpia me gjethe nuk është thjesht një hapësirë ekspozimi, por një dëshmi e gjallë së shkuarës që vijon të ngjallë kurreshtje, emocion dhe reflektim, duke u kthyer në një pikë referimi për turizmin kulturor dhe historik në Shqipëri.